Pas kundërshtimit të ndërkombëtarve, Ministria e Financave Delina Ibrahimaj tha se tashmë po punohet për draftin final të amnistisë fiskale e penale, por nuk përcaktoi një afat për miratimin. Ibrahimaj theksoi se janë duke marrë shembujt më të mirë ndërkombëtar. Se kur do të finalizohet drafti, unë nuk kam ende një përgjigje, ne jemi duke punuar për draftin, jemi duke parë elemente teknik dhe jemi edhe në procesin e hartimit të akteve non ligjore, të cilat do të jenë në zbatim të ligjit, me qëllim që përpara se ligji të miratohet, të ketë një qartësi, jo vetëm për elementet e ligjit, por dhe për elementet se si ai do të zbatohet, pra procedurat e zbatimit. Është një punë në proces, se cila nuk mban ende një datë për miratimin, pra nuk mund t'ju kthej përgjigje nëse do të jetë apo jo në zbatim gjatë zgjedhjeve të vitit të ardhshëm. Ministria e Financave sqaroi se në amnistin fiskale nuk do të përfshihen të gjitha burimet. Konfiskimet që po kryen tani nuk mund të ketë legalizime të një ndërtimi të pa lishëm. Pra, nuk ka për qëllim, duhet dinim fort mirë që amnistia fiskale ka filluar si proces diskutimi shumë kohë më parë, shumë kohë përpara se të ndërmerreshin nismat e fundit ligjore. Qeveria ka në plan ndër të tjera që të ndryshoj taksimin e pasurive të paluajtshme. Ministra e Financave deklaroi se tashmë po punohet që taksimi të bëhet me vlerë tregu dhe jo në bazë të referencës. Drafti ende nuk është i përfunduar, pra në vitin 2023 nuk do të ketë ndryshim në nivelin e taksimit në mënyrën e taksimit të pasurisë. Ndërkohë që, siç e that, një nga propozimet që po marrin në shqyrtim është që pasuria të taksohet me vlerën e tregut, por që kjo do të ndodhi, do të thotë që ne duhet kemi vlerësimin e tregut për pasurit në vend apo metodologjinë e vlerësimit të tregut. Kjo është arsye pse ligji do të marrë më shumë kohë se çfarë shikonim. Sipas ministres së Financave, ecuria ekonomike në vend ka qenë pozitive në pjesën e parë të këtij viti, ndërsa pranoi se kriza e çmimeve, kryesisht e energjisë, është një sfidë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.